Përshëndetje artist Vegjël. Ja ku jemi përsëri këtu në pjesën e dytë të emisionit Art me Kostën. Unë mjetin kam marrë të gjitha, i kam gati sepse nuk dua të vonohem, por dua fillimisht shikoj një video e cila ka ardhur në emision, na ka dërguar një vajzë e vogël, e dua ta shikoni pak edhe ju. Dhe më njëherë vajza do vi këtu se Karol është në studio dhe ajo. Ja ndiqni pak videon. Ja pra, kjo ishte video që ndoqët. Vajza ka artur shtu, hajde shpetve vrap tu. E që ka vesh me të kuqin një sosio, blus kuqin, blus kuqin dhe ajo. Hajde shpetve, hypsi, bravo, mi se erda. Mi se erda. Mi se djeta. Mi se të djeta. Bravo, si ke emrin ti? Dorët. Dorët, dorët kush, po mbi emrin? Dorët Nikolari. Nikolari, se gjithë pitë po të shikojnë tani po ndikin e misionin, po të shikojnë e ty. Morë letrë gati të fillojnë zatosh, që të pëlqetë të zatosh? Prit njerë, prit prasit të fillojnë zatojmë. Më thua një, sa vjeqe ja? 5. 5, më bëjë tamam më 5, e? Pa. Je në parashkollor për në kopsh? Parashkollor. Parashkollor? Pa. I ke mësuar alfabetin gjithë gërmet, i ke mësuar gjitha? Të pëlqen shkolla, po pa. Do t'lozesh pak akoma? Pa pëlqen. Të pëlqen shkolla, a? Motër vla kete? Pa. Si ke vata, i ke më të vdhej, më dvegjel, si ja? Vla është më i malë, djela është më pak më i malë. Djela është pak më i malë, se kush? Se ty, apo se vlaj? Sa mua. Sa vjetë që është ajo? Një. Po një, po është me vogël, dhe me thëtë. është pak me vogël, jo pak me madhe. Po vlaj si ka emrin? David. David, do me thënë, David i një. Dori dy. Dori këti? Pa. A, ashtë. Edhe djela tre. Edhe mami? Po mami si ka emrin? Rezi? Ja, s'quat, është nuk është me dë ajo. E gjithë me dë, tre dë ju ka, po babi, me dë ka ta emrin? Në këti. Si ka emrin babi? Në babi Donald. Donald, me dë që ka dhe babi. Mami vetëm që ka me rë. Aha. Aha. Po mirë, që të pëlqen të tash? Pëlqen mbërësirët e? Pak. Pak, apo janë shumë? Janë shumë. Janë shumë, që të pëlqen për shumë nga mbërësirët? Kusë pëlqen? Në këti. Si në qokolatat pëlqen? Pak. Po, po tjetër? Pasat e mdaje, tortat i të pëlqen? Pa. Të pëlqen, në? Pa. Kjo pjata këtu? Qa është kjo pjata këtu? Qa më banë kjo pjata këtu, plastikë? Mbërësira. Banë mbërësira këtu, në? Edhe tortat. Edhe tortat. Edhe diti qikolata. Që ma hëngërën unë, unë ma qëllën të pjata me tortë vë të ajsha unë, e më thani, e shëndoshur shumë, të mund, ma hëngërën, ma... Në ngella pa hëngërën, si bëhet është? Mirë ma bënë? Ja. Jo, do, do, ti themer tjetër më ledin copë të vogël. Kjo pjata. Se ma solën pjata e këshin lare, këshin për gati, që të pasër e ka lëm pjatën, e hëngën mirë e mirë, e mblan pjatën, bëhe që të duash me të mbu. Nga kapshët e pjutit, kush pëlqen më shumë? Kapshët e egra. Kene i kapsh? Kush? Tigri, nga kam. Tigri, ke parë tigri të një mesë që? Ja. Jo, po Luan ke parë? Ja. As Luan s'ke parë, do shohë është ashtë i Luan. Do të zëtëm i Luan dhe bashkë? Pa. Unë do të bëj me pjatë Luanin, se gjithë fitë po presë, dhe qatë do bësh, qatë do bësh. Me këtë pjatën, që më hëngën të mbërësirën. Me këtë pjatën, që dorë i thotë mirë ta bëmë, thotë se ta hëngën të mbërësirën, se është ndoshur shumë. Do bëjmë një Luan. Me këtë letrën këtu e verë, do bëjmë flokët i Luanit. Krifa, do me thëmë flokët i kaj, këshu gjithë krifa Luanit. Me njitë se do ta njitësim, pra ne kam arë gjitha, unë i kam të njitës e gjitha. Kam një letrë të zezë, kam lapusilin aty gjitha, gërshërën do i presim. Por, kam edhe dy sytë, shikoj sytë? Të Luanit. Sytë të Luanit. Të Luanit. Shikoj kemi sytë gati. Pa. Mos lodhemi të vizatojmë sytë. Si thua? Po mirë, edhe laps. Kam du laps, kemi dy lapsa, një ti një unë, prit. Ta vë të pjatën tua, do të ndihmoj pak unë ty. Vendo se dorën tu të nga shikojnë e këta shokët të tu që ke aty. Që ke parashkollore, ke shumë shokë apo shokët? Qa kemi shumë? Shokë dhe shokët. E ke dita, kene i Elma. Po? Edhe Mishelin. Mishelin? Pa. Na. Mishelin ishi me flokë të verdha apo të kafe? Kafe. Po e shoqja si kshemi në shoqja? Kush? Shoqja jote ngusht? Elma. Ena. Ena ka jo? Erna. Ha, Erna. Po e si ka flokë, që njërë, si tu e që të verdha? Kafe. Po të sa të bukër e flokë, kusht i ka për flokë ka i bukër atë? Kusht i krefi ka i bukër atë? Mamja apo Halla? Nuk e di, e? Ja.
Na, u bërë kaq e bukur sot, do vishë duke emisioni, me kë erdhe ti? Me hallën. Me hallën, e shef e hallat i kargullor flokët. Atëherë, dorit do të bëjmë një luanë. Si do bëjmë luanë? Që të shikojnë e fisë se si do të bëjmë luanë, thjesht me dorë. Do vendosim dorën tu përpara. Pa. Do anë dorit, do vendosim dorën. Vendosim gishtin tu? Mhm. Edhe lapsi, kur vizatojmë, bëjmë këshu lartë. Nuk e bëjmë lapsin këshu, asë këshu. Yeah. Po gjithmonë dorit këshu lapsi, shikojnë, si vizatojmë? Me kujdes. Edhe kjo këtu. Iqe dorën, e kthejmë dorën kështu. Ça bëjmë tani? Tani do ta. Prit, prit, atë do ta bëj gati. Jo, nuk e mbyllim atje. Do ta shikojmë pak fëmin si do ta bëj. Një vi. Një vi, jo, do bëjmë përpara, do bëjmë një rrethor të madh. Do bëjmë një rreth tjetër më të vogël. Do bëjmë edhe dy gjysma më të vogla këtu që janë veshët. Këtu një tre këndësh që është syt. Gjua edhe mustaqet, i kanë zgjedhur luanit. Shikoj se bëj luanin, e bëjmë mm-hmm. kështu. Dika luanit. Kjo është bisi luanit. Pa. Gjizhe gjishti jot. Që se duhet të shikojmë fëmijët më mirë, parë se ta ngjyros është ti, që duhet të shikojnë ata si e bëm. Mm-hmm. Do me thënë ne vizatuam dorën. Pa. Ta bëjmë? Kjo gjishti madhë. Ta bëjmë? Mundes ta bësh? Pa. Bravo. Nere? Me kujdes. Shumë, mbaje të afër, mbaje të afër, të mos zgjatesh, shumë mirë. Edhe unë gjatësaj kohë kemi dhe lapostila për të ngjyrosur. Pa. Që ngjyrosh luani? Portokalli dhe... Portokalli dhe me dverdë, dhe? Pa. Shumë mirë, atë edhe unë të ngjyra mora. Pa. Qfarë do bëjon? Që ta shikojnë fëmijën se si do të bëjmë luani me një pjatë plastike. Unë gjithë në pjatë plastike, edhe unë ngjyrë portokalli. Pa. Edhe kam të kartojnë e verë, qfarë do bëj? Shikoni këtu? Ta vendosë të në mes. Luani. Luanin, sepse këtu dua unë ta ngjis, do me thënë, gjo se bë një rrethor këtu, rreth e qarkë, ta kem si shenjë, paka shumë ku do ta ngjis, që mos miki. Dhe dua që të bëjmë edhe këtu rreth e qarkë, se duhet tjetë pak luani madhë kë. Mundë si ta kemi një loj, rrethorin e madhë. Këtu, dhe së postojon. Shiko si më dojnë mu luani? Pa. Qaj bëjmë kësaj tani? E ditë qaj bëjmë kësaj? Sitë. Syt, jo, do t'i bëjmë këtu syt, do t'angjisim një lartë syt. Por, me gërshër... Do t'a presh. Do t'a presh, si do t'a presh? Do bëjmë edhe disa, do e presh rreth e qarkë, pasaj duhet t'i bëjmë disa të ndara kështu, që ka luane, të flokët. Që si bëjmë to? Do t'a shikojmë fëmijët që t'a presh të gjithin, do t'a shikojmë... A bëjmë të rrethorin? Edhe rrethorin t'a bërë, se shko ka luane. Shikoni tu? Atere, pa unë burko... Shumë mirë. Bravo, Dori. Që kemi që unë e bëra një rrethor të madhë. Dhe me thënë, unë bështetën të rrethori pjatës. Pash pjatën një formë një kështë pjata. Edhe bërë të tjetërin më të madhë, rrët e qarkën. Mundë zi që tjetë një soj i trash. Po së tjetë diku më i hollë, diku më i trash. Të kemi paka shumë një lojë. Mirë dore? Pa. Me atë me shogjën edhe me mishirin, që lozën jo atje? Ke pashkot. Bëjmë detyra. Vetëm detyra bëni? Po, edhe lozi. Qa lozi për shumë, qa loje bëni? A me me këta, që jam tu? Po, që kam bërë unë, si sa bërë me laps. Shumë, shumë mirë. Bravo. Tani që të shikojmë fëmijët se si do të bëjmë unë të. Si që kam këtu, ti bëjmë për para veshët. Pa. Ja. A se do t'ja presh? Me që bërë veshët ti, po i bëjmë veshët për para, se do të nuk dhe e prejt, ja bëjmë brënda kja verta. Një këtu, një këtu, veshët. Në regull? Mm-hmm. Që do dalin jashtë, këtu. A të bëjt e gjitha të që ke bërë ti me laps? Po, si që bërë me laps, që të mësosh që si bëhet. Shiko këtu ja. Si... A, bravo. Shiko këtu si bërë? Pa. Për shumë, mora të ngjyre të këtu? Mm-hmm. Qëpar të bëjt? Për të ma ngjyre portokalli për shumë? Do të ngjyre asë. Po, vetëm veshët. Pa. Shiko këtu, do t'i mbush të veshët, sepse këtu do vetë pjata, që është ngjyre portokalli, edhe është njësoj me veshët me fytyrë. Ja, bëj edhe sytë kështu? Bëj edhe sytë ashtu. Bo, sa bukur e bërë? Jenë gjurë sa pak, jenë gjurë sa shumë. Së prish punë, a bravo, shumë shumë mirë. Do vishë prapë ke misionit ti? Pa. Gje ke shumë i shkathit, dhe më dimosh mua, të kemë si ndimë se këtu si thua. Pa. Po, ke kjefë, pikturojmë bashkë. Tani, që të qëkojmë fëmit, që e bëjmë këtu? Gjithë to i bëjmë edhe ca viza këshune. Pa. Qëko si bëjmë vizat, do me i drejtim, sigur vinë gjitha nga mesi, do në i bëjmë këto
Në me thënë, kjo është drejtimi, po të shikoni, është kjo këtu, kjo këtu, do në gjithë mund, si kur bëndimi nga mesi, shumë mirë. Ja ma ngjyros një? Mbyllat, bravo. Ma e më këtu, ta vendosim të anës. Ka portokalli. Ka portokalli. Bëjë për parë me këtë. Këtë bëjë me portokalli këtë? Jo, bëjë trupin më të, edhe fytyrën. Pasë të japon të tjetën, bësh. Ti bëjmë dyqe. Shikoni si del, në me thënë, gjithë mund bëjmë këto, duke si kërë edhe bishti. Ma bëjt bukur, o? Me kujdes. Në me thënë, thamë nga qëndra, sigur vinë në të drejtim. Dhe gjithë trupin? Bravo, dhe gjithë trupin. Shumë bukur. Tu unë e kam gati, qësë të portokallin e ke gati portokallin. Edhe unë e kam gati luanin tim këtu, i preva këto. Bëjt tani? Bushe trupin gjithë, gjithë të brënda. Nërsa unë që do bëjt tani, si që kam të këtu? Do t'a presh. Do t'a prej. Po si t'i prej, si tre kënë që kështu t'vejnë, shiko? Ndjekim disa kështu. Ullodhe? Ja. Mbushe t'gjithë. Sa t'i prej këto, unë i ke mbushur ti. Mirë? Si, qoj që t'jeke shumë e shkathë ti. Me që jemi, akoma, e mbanë mënë që t'ka si baba gjyqi për dhurat për vitri? Se mbanë mënë të? Ja. Të sondi dhurat, ke shpia? Jo. Se ka kaluar një muajt është, jo? Ja ka, ja ka vënë Davidi se do të pushë nërtë. Aaa, ja dhe Davidit, e? Unë e mora të shkolla. Qa mora ke shkolla të? Kuklën. Qa kuklën? Si ishte? Elcën. Elcën e? Pa. Ishte e bukur Elcë? Të pëlqen shumë Elcë aty, e? Pa. Ajo pas me anën. Me njërë boqjeli ishte Elcë, si, apo njërozë, si kisha? Ishte njërozër vetë. Ishte njërozër vetë. Jam të këmbët. Me qa njërë ishë njërës e këmbët? Ishë bërë këpucë të pisa? Qa? Elca? Ja, i kështë të pastra. Na, ishë të pastra. Tha si mund si ishë, nga që ishë dimër, karën edhe shi, thash ose të bordë. E, jo, i kështë të shkolla. Në kështë ke shkolla, ishë pastra atje. Shumë, shumë mirë. Shiko tani që të bëjën të ashtë? Një përbe? Bravo, shumë, shumë mirë, mbushë të djetë. Shtu pak mandi, këtu mbajtë e mos klodhesh. Unë marrë vino vilin tani, se gjithë vilin e zi po presit, që të bëjmë se, si dhe Luani, që ko se e thjeshtë është. Këtu ku është pjata, që ta konë pri ta hapim pak të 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 njitë. A, bravo. Të njitë. Këtu është pjesë që takohet me pjesën e kartonit. Ta marrë portokallin tja, po ta marrë të? Po, këtë duash. E vendosim të këtu. Dhe, si që kam këtu, pjatën, në pjatën pa mbërësirë, se ma hëngërë. Do të një gjithës. A, bravo, do të një gjithës. Shiko si do... A, sa do bësët? Syti kam gati, unë. Qa do bëjt ashe? Do të një gjithës. Jo, më jo, një tre kënçë do bëjt. Një tre kënçë të madhë, do bëjt një tre kënçë këtu unë. Shiko si e bëjt tre kënçën. Letë fare, kolaj. Se duhet të bëjt për hundën. Duhet të bëjt për hundën. Shiko këtu? Shiko si e bërë? Do të kënçë do mën tek qosha ledhës. Edhe e vendosim këtu. Do të një gjithës. Do të një gjithës. Do me tha, marim gjithësin? Pa. Edhe, ta një gjithë, që këmë po të thuj se mbarova, mbarove ti? Pi, jetë të këtu. Kje dhe pak akoma, ha? Pa. Unë përmarë këtu dhe për një gjithë hundën, e kemi këtu. Do vinovirë më tepër, dhe ndosim edhe pak këtu vinovirë. E një dua kapëta. Shumë, shumë mirë. Po këtë për me kafe? Jo me kafe, bëj me portokall. Bëj këtë. Okej. Okay. Ose me të kuqe, si e do t'i ta bësh? Me të kare, edhe me të kuqe. Shumë mirë. Edhe, me që kam të zezën këtu, që do bëjon? Ti bëjnë nga një vizë tu, ti duke që kërë është pjesa. E hundët. E hundës. Që ma të regoj dori, mu sa mirë më bërë. Edhe marmi dhe syti kam këtu unë. Edhe ti njësimi dhe syti. Po më bajeraj. Edhe unë. Një pikë këtu, me vinovil, një pik këtu me vinovil. Edhe këtu po thuj se ne kemi gati. Se përse duhet... A të me vatë që kemë përqepte. Të përqen të ajo, ha? Pa. A me alien, përqeho shumë ty? Që bërëm pjesë e partë emisionit, ha? Pa. Tani, e lash pa goju në harova. Tja bëjmë këtu pjesë e gojës, edhe këtu. Shko edhe pak. Edhe këtu po në busqesh. Që këtu kërë bëjmë i busqesh, i bëjmë vizat që. Tani këtu, ti bëjmë i parë mustajit vogja, jasë gjasim kështu. Një këtu, edhe një këtu nga karot tjetër. Dhe e kemi gati. E gjemë dhe gërshërën.
edhe lapsat, edhe ti e ke gati, na që po shikoj. Bravo, shumë shumë bukur. Ta të beva të Elenit. Dhe Elenit, ta bim të Elenit. Prit, e mbarojnë të ty, ti vim pak të verët këtu brënda. Këtu, kapakut? Kapakut në e ke këtu. Edhe ti vim pak të verët unë këtu kësaj, shikoj si doli. Edhe ti e tërkem gjithë shokve që keti. Qiko si e bëri dore, Luane, me dorë, baje kështute. Të tërgjët unë pak të Luane timi, që nuk është tharë akoma. Të përgjë Luane imë të? Pa. Êshtë i bukur? Kështu ta bësh e ti ke kopshë të Luane, si që bëra unë. Do me të me pjatë, do hanja të mbërësira ty, si mua më angrë në mbërësira. Kështu, pjatë e ruajmë, letën e verë dhe të qarë, e njësim, sytë, hundën, gojnë, i vizatojmë dhe jemi gati. Të një Luane fantastike, shumë i bukur, shumë i thjeshtë, me temën e riciklimit. Edhe Dori e bëri. Dori, kë ke dëshirë të përshëndesësh? Mami, mami, kë hallë, kë do të përshëndesësh me dorë? Mami. Mami vetëm? Po motra online? Pa. Edhe ata, si do ja bësh me dorë, ta bësh u? Pa. Përshëndeti pa bëj me dorë, se po të shikojnë atje ata. Bëj me dorë, mami thuaj të kam gjanë shumë. Ma të kam gjanë. Ah, bravo. Ja partizoj si shikoni këtu, edhe Dori e bëri, edhe unë e bëra, kështu që edhe ju shumë mirë mund ta realizoni këtë Luanin. Edhe me vëllëm në dorës, edhe me pjatë, si që bëm ne. Dhe mundësisht të dërgoni me një foto ose një video këtu në emisionin ton Art me Kostën, që të kemi mundësi të paraqesim, që të shikojnë të gjithë fëmijët se si ju i realizoni. Dhe kush ka dëshirë një soi si Dori, një video, pa dërgoni këtu dhe unë do ta ftoj këtu në emision timin së bashku. Besoj të pëlqeu Dori, ha. Bëja me Dorë për shokëve shoqeve. Ah, bravo. Tani mos u largoni, ndiqni pak publicitet.